Rreth orës 4:25 të mëngjesit të kësaj të shtune, një sasi lëndë plase i është vendosur një lokali në zonën e Kamzës në rrugën Donald Trump, ku raportohet për dëme materiale në fasadën e jashtme të lokalit, si dhe disa gjama të thyer, ndërkohë nuk raportohet për dëme në njerëz. Burime nga komisariati Kamzës thonë se është vendosur rreth 50 deri në 100 gram lëndë plasese pranë lokalit, ndërsa nga shpërthimi është dëmtuar edhe një biznes tjetër që ushtron të aktivitetin si bilardo. Njëri prej personave autori vendosjes së tritolit ka dalë nga makina tip Audi dhe ka vëzhguar terrenin, me një kapele në kokë që e bën të vështirë identifikimin e tij. Ka ngjitur shkallët dhe fillimisht ka parë të gjithë terrenin pranë lokalit, në një pjesë si tunel të ballatit. Është larguar nga aty, ka bërë lëvizje me makinë dhe disa minuta më vonë është rikthyer. Menjëherë pas daljes nga makina, ka ndesur vitilin e tritolit dhe vetëm disa sekonda më vonë ka shpërthyer edhe lënda plasëse. MCN komunikoi me pronarin e lokalit Olton Muçaj, i cili jashtë kamerës tregoi se nuk ka patur konflikt dhe nuk ka dyshime se kush mund ta ketë bërë. Të njëjtën dëshmi e ka deklaruar edhe në polici, por burime nga policia dyshojnë se shkak për vendosjen e eksplozivit mund të bërë mosmarrveshja e pronarëve të barit ose ndonjë borxh i pashlyer, pjesë kryesore në të cilën kanë përqendruar edhe hetimet. Ndonë se hetimet janë përqendruar kryesisht e lokali me qira që ishte në menaxhim nga 24 vjeçari, nuk përjashtohet edhe mundësia të konfliktit që autorët mund të kenë patur me biznesin gjitur.